Ja kthehet prej shkollës, edhe thot bab, katastrofë, t'merr, krejt notat më kanë mbyll nisha, vetë muzikë peshë. Edhe baba e vetë qysh be, edhe nisha ke marrë edhe të knajke. Kaqë, të kurta për lizeqme. Qysh be, thot, ketë nisha ke marrë edhe të knajke. Në më të noti. Pik për pik me muzikë, që të kanë tonë. Je marrë. Pikujt veç, ka dom t'i heki. Ja, i kore. Shkon Joni me blin një papagall. Edhe i tregon ai shitë që thot, është papagalli i hoxhës. Dhe me ka din, ka vlerë, se hoxha ka bajt këtë papagall. E mera i papagallin, kur e qënë shpje, i qëtë është që me ongër, dhe e ka mësu hoxha papagallin me bo Bismilah kur hanë. Po. I qëtë me ongër, a i papagalli Bismilah, edhe hanë. Nesër me në prapë që ashtu ati i shkollirat, valoj, nuk të kom qitë më bëgë dhe i ta haron që t'jallë. Një javë, dit nuk i qëtë ufqim. Mas një javë, dhe garantash e ka harru. Ja që janë ufqimin, këtë, elhamdurillah u kry Ramazani. Hajde për Bismilah! Kur se kom një Bismilah? Shkoj me Bismilah. A vishë, asune. E firë njoni policinë, dhe të ndim, a moni me mdimu se pëtër me mhongër moca. A i kesh policinë, a qish be moca to, po pagalli e mërë pëtë qifësha. Best of keshke, me mira. E mirë shumë nga nge. Edhe njo, a? Që si me papagallë e nëzë. E këtë të zishë me papagallë. Kërejt me kafë shumë bëllqenë mu në të shumëti. Që unë që toj kam do më thonë preferume, me kafë. Me kafë, shpo. Shko në një kanibal, në restorantë kanibala, me ongër bukë. A pruët e... Buka. Edhe e merë me njële shë... Opa. Tru i Gjermanit, 22 euro. Truni anglezit 25, truni italianit 30, truni shqiptarit 302 euro e 90 cent. E fjerë kamerin të të pëse ka shtrejt kjo truni shqiptarit që akot veçan. Mas por e të heko minë zonë shqiptarit, se në shumë zhvejt. E dytat, njo e prejmë dhe 100 në dështojnë s'ka në trunë. Do dhe rati rollë minë zonë. Për ata është është gjeni. Em dhëtë një kalëzë për dhe njo. Ne im kosovar. Edhe unë men, kër e kalëzë i kjo që tash. Ure kreti ka...